Dardan. Astre, veç pak. Po e mshefni, ose po e maskoni, mos pajtimin me mos mundësi. Pse me masku? Që Dardan, du mu pajtu. Unë s'ka, jo, që po të regoj Dardan. Që po të regoj Dardan, unë s'ka mas një arsye me masku mos pajtimin. Unë thash, së më pëlqen asociacioni a shkëmbimi teritorit. Pro, asociacioni e di që ako, së më pëlqen edhe pse e di që ako. Që shkëmbimi e teritorit unë s'di që ka? Mirë. Kjo ke para. Kjo shkëmbimi i teritorëve është prodha folklorike të sërbëve dhe shqiptarëve. Kur gjë ma shumë, se cëllë i marrë në hartë anë trujnë e vetë, në Sërbi t'i kush mund dhe marru një hartë trujnë e vetë, edhe në Kosovë një hartë trujnë e vetë. S'kom kur gjë konkrete. E dyta, une besaj që ka kontrol në veri, po nuk i besaj ato fjalit e fundit që the e kontrolojmë kuptimin që s'mund dhe me bo kur gjë. Sërbi... Ato s'ta ndesh aty në fakt. O, Astret, lem ta përfundaj. Ja, ato nuk ta thash që e ke thonë. Në veriun e Kosovës, sërbët janë jashtëzakonisht kundër qeverisjes Kosovës. Ma shumë se gjithë. Si janë fare të integrum dhe i kemi largu. Në vend se me afru, i kemi largu ata. Sa për kontrole me polici e me ushtri, ka plët vendën botë që muna me të nxenje 100 ndaq. O, pret vish pak... Ta shapë nxenje sukses, ajo sukses. Jo, mëre. Sukses të, ka rrit sukses. Pas ke qenë telefon. Jo, mëre, që shtu jenë atona, tha ka rrit, ka pos sukses. Asnjëherë. Në shtrirë në kontrolë. Asnjëherë. Ka pos sukses në shtrirë e kontrolë. Mëj me thonë që është shtrirë e kontrolë. O, jo, jo. Mund të quhet e sukses që me shtrirë e kontrolë. Që shtu të gjohë. Po, kjo nuk kuptonë sovranitet. Po. O, në vesh... Po më dohë këtë që së më keni dëgju që pe përstres. Jo, mërë, ka qenë katastrofal për Kosovën. Së mëna me qujtë sukses, diçka që ka prodhu produkte katastrofale. Unë e menoj që krejtë veprime në veri, përveç që jenë kondë gabume, përveç që së dashë mi bo, përveç që së dashë musilë me qytetarët e vendit tënë dhe ata që jenë sërbë në këtë mënyrë, e që i kanë mbrojtë gjatë gjithë kohës, rezultat i shti veprimi, është rezultat katastrofal sepse Kosovës ju ka kurzu... Ka usil kesh ndaj sërbëve, se onë s'kon po që usil kesh ndaj sërbëve këminisi kurti. Ja qeveria e Kosovës, dada. Nëse mune me mu përmle dhe i shkon mirë. Pra, bojmë debat. Po bojmë debat, vish i shkon mirë me mdjekë dhe me i shkon mirë me komuniku me mu. I shkon mirë me komuniku me mu, Astrid. Na, bojmë edhe si në klikë shukon për para, atje e kryun e prejk i sustën, i marshenimet, klasëm, që që ka plët histori, që kanë kontrolu teritore, kanë kontrolu popuj, ja u kanë suprimu autonomi, ne kemi rastin tonë. Me ki sërbim për ata. Neve na kanë suprimu autonomi. Neve, një pëllet, komandant i Deçanit, krejt, Deçanin e Rake. E sigur të kohën edhe në Mitrovic, edhe në Gjelan, edhe në Pris. Gjithka. I kemi pas, veç pak, i kemi pas kryetar, i kemi pas kryetar të dhënshëm, edhe Deçanit, edhe të PS, edhe të Mitrovicës, do sërb, me ma pak se 1% të votave që jënë konë kryetar dhe kanë qëris. I kemi pas gjyqtarët sërb, i kemi pas prokurorët sërb, i kemi pas edhe ata që ta ka bo sa kushton rryma sërb. Pra, gjithë shka që u konë shtetërore ka qenë sërbë, po në ka kontrolu totalisht, në ka suprimu autonomin bile, po e ka humë Kosovën. Sepse qytetarët e Kosovës, sa ma shumë që nga ka kontrolu Serbia neve, pej 89, dhe 98, aq ma shumë nga ka ljargu për isaj. Dhe që ka bo Kosova sët, ajo është të i kontrolu, po është të i ljargu për i Kosovës. Kur s'ki me mujtë mi binti, as sërbë të vërëut, dhe as bashkësi ndërkomtare, që me kërbaq të e kimi shtia ta në institucione. O sepse si e të i bindë, që ka emi të lypë na që Kosova po kurzohët me dialog alo. Masë e kemi zhjithë problemin, se mos kishë pas problem në vërinë, nësë këshim folë për djallë. Pra ndaj unë e besoj që është humbje kohë, është kosto për Kosovën, është prolongim i zhjithjes asociacionit. Se dhe kur thamilohet asociacionit dhe institucionit, dhe të më ata e më ledhja e para aty e themelimi ti, na kemi me vazhdu me pas problem Kosovë. Kryetari asociacionit ka më bo opozitari i kriministit Kosovës. Se s'po kryhet kjo punë. Pra ndaj unë besoj që duhet me diskutu hapëra mundësit e ripërcaktimit kufive. Dhe unë jam për këtë punë jo pëse se thotë kërkush. Për kundra zi e thëmë këta bashkë që besoj që është e mundshme dhe e duhur. Une nuk jam të lypë diçka që s'ka hapsirë në bërësia në dërkomtare. Qëtë për së duke që ka hapsirë? Kabe? A ki folti me ta se unë s'kom folë? A su s'kom folë? E që shpe le zënti? Hapsira e vetë me kanë qështetë e bashkohet Amerikës.
Edhe ato kanë lezani. Fakti që po ju edhe kur ta qenë në aeroport për Washington u ndërprer. Edhe kur ka qenë kjo mundësi, edhe kur ka qenë kjo mundësi, njerëz kanë qenë kundër. Unë jam interesuar me folm ata që janë për. Nëse një qeveri ndërtohet dhe ka këtë opsion, e ka mbështetjen e përsëritur. Mora, çka është ky shkëmbim i territorëve për ty, o Dardan? Çysh po të kuptoj pra, po çe po të kalzoj. Jeni ty net zyreve ose kujt do të shoh partive do ti marru horta në kryet, do thonë të shmerrën vesh me Serbin, i bëjmë këto horta. Pallataj kanë do. Nuk kiti, nuk është e prekshme ideja shkëmbimi i territorëve, vetë që po do me Serbin. Na e dim vetë çka kena më jep, ti mundesh me ditë vetë çka kimi jep Serbisë. Pyetja ime për ty, shkëmbimi i territorëve. Pyetja ime për ty është të thjesht. Nëse ti vjen në opsionin. Mërë, a di pse jam un, do mos kam opsion. Un nuk jam i interesuar me jap vetëm veriun e Kosovës Serbin. Do më shkëmbim territorin tjerë a plotë. Ti s'po don as me